Unë me knajsish po shkoj në gjykatë. E di pse shkoj në gjykatë unë, Alban? Se i kam thënë kryeministrit klloun, palaç. Palaç është profesion. Është një bilet në Turqi, thonë palaçobej, gratu që fëmijët ju bëjnë për të njëshur palaçot. Por. A i di e tha e përmende ti aty e këmua më thoni ka marrë nuk më vjenë ka ti qëke. Êshtë interpretim, tha. Ti është klloun i kam thënë. Por unë shkoj në gjykë të një me. Por shkoj me knajsit madhe, sepse shkoj në gjykë, në gjykatë. Do shkoj ma, a i më qonë atje dhe unë shkoj. Por e di pse më qonë mua kjo, Alban, si ta dishti, se do të bëj publike edhe në emisionin tim, kur ta kem nesër, dhe te otrojnë për njëse, se mund ta kem dhe unë gabime, kupton? Mund t'jem unë gabime, dhe të franoj e gabimin tim, publikisht, jo gjyqë popullor, duke o thënë njëse, dhe qëfar me ndojnë njëse, që me ndojnë publiku, se ne këtë pun kemi, ndryshë nga prokurori, ndryshë nga avokati, ne kemi këtë profesion. Tani, e di pse u penalizove unë për shkojnë gjukatë, sepse me emisionin tim, në fillim me një emision rrugët e Florinë të Edi Ramës, po i shkoj një afer një super afere. Pyja më pas, kura i pa rrugët e Florinë të, doli në media, doli në internet dhe tha, në faqen e vetë, Ylli Kadriu është Ylli Rakipi. Dhe filloj, komen. Kazan po, në ka them një kohë shumë të gjatë. Këto epitete që fyët kuj kër i them palaqo unë. Po, t'i lem këto. A i shkoj aty për të bërë spjegime për mua, për Andi Bushatin dhe për Fatos Kukojin, dhe të rojë mua të thosha një gjepa sajtë, tinja dhe unë internet thosha gjerat e mija, po shkoj sepse e shikon të që unë po shkoj një diku në emisionin tim, që shkova dy javë më vonë. Dy javë më pas unë shkova aty dhe përtheva një në aferat më të rëndësishme korruptive të Unazës Tiranës. Me punime nga shtetë bashkuar të Amerikës, nga shtetë i Delawareit, me njërë serios ati vendit gjitha, dhe me gjithë shka. Si përfundoja ajo që është tjetër në Shqipëri, një roje, o të penalizua më vonë të tjera, si shë ndodhin gjithë, nuk ka rëndësi. Për mua unë kajtës, dhe tyra ime, dhe tyra ne gazetarve, nuk është jemi pasaj të bëjmë dhe tyra të tjera. Ne këtë kajtë kemë për dhe tyra. Por, e gjitha kjo, Alban, ndodhi për të shka. Që unë, si kundërse dollën tani inseneratorët, dhe a i dori përsëri me ato frit, ma të mdhate, blendi fevësive të gjitha, duke kapur për gjaketet e gazetarët, ose si shditet e ty, Alban, po që se përtojt, një kësionin tënë të topi, a i dori me përtin Stefan të gjiro, nuk jam majdut, këndonde, të kohë e kësaj aferës.